Dhe dhurat robat kur mi kanë ble prindrit, çdo herë kanë bën ndryshimin ton. Puna e inspirimit zakonisht e ku ndodh mes i natës ose masi ta bëj faljen e sabahut. Si fëmi, do më thanë, dëshira ime ka qenë qysh si fëmi, do më thanë, të mirem e këtë punë mirë, po në vitin 2004 veç kam filluar të mirem tama kështu pandërprej. Në vitin 2004 veç edhe i fillova studimet në institutin e modës si PAMAB, ku aty edhe arrita, do më thanë, ato ëndrat e mia ti bëj realitet. Normal, ma ndej me kalimin e kohës, tu punu, do më thanë, tu pa tu bo, si shtemi. Nanave që është marë, do më thanë, me roba qepsi, me vite, shumë bagi, disa vite gjatë. Mandi, unë mendoj që veç edhe kam trashegu, do më thanë, nga nana, po edhe hala. Do më thanë, mendoj që kam trashegu nga të dyat nga pak. Jo, si fëmi, kur kam qenë, nuk e ka prit, mirë po, duke u rritë, do më thanë, dërë viteve që ka vrejtë, do më thanë që se dhe robat e cek i shpesh në për intervista dhe dhurat robat kërë mi kanë ble prendrit, gjdo erë kanë bo ndryshimin tonë. Duke e pa, do më thanë, gjatë rukëtimit, masi veç fillova dhe me studime, e pashtë nevojshme që ta realizoj sfilatën e parë në vitin 2004. Në vitin 2004 e realizova një sfilat e cila me të vërtet pa të vështërsi të shumëta. Jo të pakta, po te i masit i shka mirë, po deshti Zoti edhe ato i kalu me sukses, sa që jam shumë falëndëru se për ato vështërsi, për arsye se në tardhmen, do me thonë, kur kom vazhdu gjatë viteve tjera dhe me sfilata dhe me punën, do shta diçka që në atë ko kam bon, do një gabim ose ndo një lëshim, vite tjera, do me thonë, jo mundu t'i eliminoj ato. Unë jam falëndëru se dhe për atë ko, do me thonë, për gjithë njerëzit cilët më kanë përkra, so shumë e fështirë mu realizu një sfilat mas pak të tre mujtë ditë ko i merë. Do më thanë, po i falendroj gjithë bashkëpunëtorët në atë ko se ka qenë fështirë me punu veç vetë. Oshtë puna e inspirimit zakonisht e ku ndodhë mes i natës ose masi ta bëj faljen e sabahut. O ashtu të mendimet që kam vinë edhe pse neve na ndodhë shumë shpesh edhe ndoshta kur bim e fjetin gjumë na kujtohet një ide, me një arzgjome edhe qesim i letër për arsye se drejt nesëmë në mujna me harru mirë, po zakonisht mes i natës edhe mas faljes sabahut të shumë interesant, mu ndihmon tepër për mu inspiru. Normal ma ndihmojnë edhe udhtimet edhe natyra edhe gjithë shka që na Zoti veç ka kriju për neve, ka ato që shohim, do më thonë, shofim mrekulli cilat neve veç edhe na lidhin me modelet që ka na mendojna mi realizu.